أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله تباركنا الله عز وجل من صلوات محمد صلى الله عليه وسلم. صدمة ليلة عز وجل وعلى يمنا سفيرنا بارافوندي تتموي دركو رمضان نهاية داشتا دالي جراتا بارافوندي شا بانبوحت برا جات كوها سبري بفونديمة تيمساقو درنا كوهنا نماز صبوت. Sonte jemi me ajetin e radhës, numër 178, ajeti i surës Al-Baqara, ku Zoti Xhelalu Ala thot: "Wa la ta'kulu amwalakum baynakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukam, lita'kulu fariqan min amwal an-nas bil ithmi wa antum ta'lamun." Mos hani pasurinë e njëri tjetrit me padrejtë, me zullum. "Wa tudlu biha ila al-hukam." Dhe Allahu Azza wa Jalla tregon njëra prej formave që ka si muslimani ma ungur pasurin e tjetin dhe patrë drejt, thot që me shku të këtë gjukatësit edhe me i dhona të me rëshpet, edhe pastaj ata me forës dhe fuqi me jamarë pasurin e vlavët tonë kushinu sonë edhe me ta qitë ty në pronë, me patrësi. Thot Allahu thot, ju e dini që nuk po e, ju e dini që kjo pasurin nuk është e jugja. Mirë po, ferikat me jamarë në nësë për këtë. Mirë po me gjithat, e meni me padresi mua në të në talë mund. Edhe jeni në vedije që kjo pare, kjo pronë, kjo tokë nuk është e juvja, por po doni me me amarë blahut me padresi. Kjo është ajeti pravësisht i përkëthim gjurë shqipe. Djetarët musliman, kërë kanë lezu këtë ajet, kërë kanë meditu, kanë thonë: "Se Zoti Xhelalu Ala me njëherë, mas ajeti dhe të agjerimit, e ka pru këtë ajet, në këtë sure, qële është ursia, a ka dhe një arsye dhe një shkak?" Atër ulemoja thënë që arsyja kryesore se Zoti Xhelalu Ala e ka pru me njëherë mas ajeteve të agjerimit këtë ajet është me në bo neve me dhije që agjerimi njën 30 ditë që e kimi bo, namazi të ravive, sadakaja që e kimi dhonë rezikohet, paksohet se vapi i tyre ose Allah në rujtë të prishet kejtë nëse ti i bon padresi lavit ton, kush i jës ton. E kjo padresi është gjuna i madhë, mëkat i madhë të Zoti, që ta pakson atë 30 ditë Ramazan që i kja gjeru, ose 29 ditë, edhe ta rrezikon edhe ta ravin, edhe vepër edhe mire që i kipo gjatë i mujtë bekum Ramazan. Thëmë në lemoja që, për këtë arsye, Zoti Xhelalu Ala e ka pru këtë ajet me njëherë pas ajeteve të agjërimit, që agjëru si ku të lezoj ajetet agjërimit, regullë të agjërimit, edhe kur ta përfundoj e Ramazanin, kur ta lezoja këtë ajet, thot, une nuk dua të jenë për atyre që më paksohet agjërimi, kom nejtë pa ungur, gratë, pa pika, të në lopë për nuk. S'kom qëmë nuk mund të jenë me shku huq, ose më paksu mua se vapi, edhe ruhet për e ti gjënojë. Pra në këtë ajet rënor, kemi të bëjmë me dy loje gjënojë, edhe tu di gjënojët jenë më dhaje, se cili më i manë se tjetër. E para për tyre është zullumi që na i bojmë një tjetrit format të ndryshme. Për të sujë ka thonë për i kamerë selam, a dhullmu, dhullu me e tu një omel këjame. Zullumi padrecia është erësirë dhe një gjykimit. Është kejtarë. Për të sujë ka thonë për i kamerë selam, Allahu e len zullum qarën. Diri kur një periullë së këtunë. Bon zullum, bon zullum, bon, bon, mos po këthejë, mos po këthejë. Dheri sa Zotë Xhelalu Ala pasaj ti qëruje hesabët ma ato. Pasaj pejgamia së ramë, sa që i ka që hoxalarë të vëmëli, në zonës të ti, me bo davet, nuk po një mama, njojnë një men, njojnë Bagdad, edhe kështu më rallë, njërën dhe porosit kërësore, që i adha Muadhi ibn Jabiri, që i tha pejgamia së ramë, i tha adhe pse je hoqë, mos me ndosë i bagabushën, ka mos i hi, edhe dë njërë për i gjëmatit hak. Qëka i tha për i gamë e sëram? I dha dha du disa porosi. Mirë po i tha, uat të të i dhehua të lë mëdhullum. Ki frikë Zotin nga duaj e ati që ki bu padresi. Nga se edhe pse një hoqë, i ki bu padresi. Dikujt, mes duas atine, edhe Zotin Xhelalu Ala s'ka perde. Allahu ta merë hakin edhe nëse i bishëm. Edhe nëse je më i dishëm sa i që i kipo padresi. Andaj padresi është prej gjunoa më të mdoja. Tash Allahu Azza wa Jalla po na tregon që
njëra nga padrejtësit më të mëdha që bëhen në mesin e muslimanëve, për fat të keq, është me ja marrë me padrejtësi pasurinë dikujt. Për shembull, në Ramazan e ke thirr kushin, vllahi sidomos që e ki për i nane babe e ke thirr miftar, edhe të ka thirr miftar. Një bu burimir, ta man del Ramazani, edhe vjen puna mi do, me gjët, tokën me do, pasurin me vlavi, e shef që një i qëtëri buon armiq, sukur me qenë armiq për betun. Shko buon Ramazan hongrët bashkëtar tash, për shkak tokës, jë 500 metra mund të takoj ma shumë, jë ty ma shumë. Allah i nërrujt ka arë dhe dek, lavrasja për shkak, mi me gjët për kak 100 metra dhe tokë. E për të arsye Zotë Gjellewala e ka cik me njerë pas ajeteve të agjimit. Me nëmbo me dhije që bëni burat mirë. Edhe nësa ajt i merë 500 metrë ma shumë dunja e sati. Për të arsye ka saktu Zotë Gjellin të madhë në gjykimit aji cili ja merë pa drejtësi zhvojnë vetë edhe 1 metrë ma shumë. Për shembo, jo në dy vlasni. Njoni ka një fësin komun, ose ka buxhet ma shumë. Qetri ngrati asë në fësia, shkolla, s'ka pare. Ku gjene puna mi do të tokët, baba, sot shka dhe, shka bon, shka ne korrupton gjukaci. Shka ne formulon një dokument fals. Edhe baba i galon në tokë, 2 hektar. Kur të lexoje dokumentin, ingrati ki pa shkollë se dhe, ja bjen advokatin i thot, baba, filan datën, vlavit malë i kalon tokë 1 hektar e gjysë, kurse të voglit ja kalon 5 metrë. Ki vlo voglit dhe të marave kurve baba, kurve e qove baba dhe me me da tokë mësë me deshra une. Tha që ku është dokumenti vla, që vula, që avokat. Qka është kjo? Kjo është me marë pa drejtësish pasurin e vlavit ton ose dikuj tjetër. Qka duke qka bo duke e korruptu gjykasin ose avokatin. Më kati i tretë, i madhë, që e ka cekë Zotë i ketë ajetë kuranorë, e që nuk guxon muslimani me bo këtë më katë, është rishfeti. Rishfeti është haram, indalum në islam. Ka thonë për nga mija zinam, le'an Allahu rashi, wal murteshi, Allahi e malkov, e ka malku atë i cili me rishfet edhe pranon rishfet. A ka dhe një rast që ulemaja e kanë leju me dhonë rishvet? Vetëm një rast është. Kur, për shembo, këjtë provimet i ka vonë zonësë. Edhe vetëm interno, mjekësi për shembo, njife që profesor është rishvet gjitë. Edhe djali që 2 vjetë e zhagit qatë provimë. Hëjmë provimë, njeri ka mësu që 2 vjetë, i ka bo këjtë pykët, kur e shëfë, në nëse mja qitë 10 që e ka qitë 4 shëpjesh. Ka rapi rojnë, njëherë, dyherë, ka thonë vjetarët, është hak i këtë indiali me mara diplomë. Pa ka qilu, profesore rebeli, prishtë, ja më honë këto, atëherë duhet mu detyru. Haram është apet, mirë pa Allahu të arsjeton shkoni thu, që le atë viron e gojë, mush e gushën me haram, se është hak jemi këtë rojnë, është hak jemi kjo diplomë, qka detyru është në shku mja qitë. Ose, rrasi tjetër është ka bo zullum, gjendarje të pasurinës njëri për lavit, ose i voglës një madhë, ose i treti, qëri do qofë. Edhe ajë ka shku e ka pagu gjukasin. Edhe i ka thonë gjukasin, ty me në nëshkru këtu, edhe me ndëvullën, me qatën që baba mu mi kalon 3 hektar, atin e kalon 1 hektar. Edhe tash, ajo shko ke ju e tja, ti ki mund sy 2 raste, këtë 2 mënyra. E para është, me lonë zotë. Ka kohë kur i që jenë hasabat me tyje. Po mund me mbohë zullum, bane nuk ka problem. Edhe kishku edhe gjukasin e ki blenë me rishvet. Nuk ka problem. Ja le në qaf të tindjet e zullum. Aje din që shqyqenon hasabat. Edhe va lajës ka mja po hajë nësë i tukë. Kjo është e dëshmume. Edhe me argumente, edhe me fakte historike. E dyta është, është haki joti, po do me marë. Atëre nëse ki budget, i thua advokatit, ma zirë ki pas ka dit i shumë. Atër e qonë për t'japë edhe 500 djera. Nuk du asë një metër ma shumë, veç e du hapën tëmë që e kemi hysë në pibarës. Këtë 2 hektarë në dyrë, s'ka asë një 1 metër ma shumë në marë. Pasaj Zotë Gjellewala thotë, u entum ta'lemun. Mirë po thotë,
Interesant është me njerëzit, prapë e din që haram është një amor pasun tjetër, prapë e din që në shvjetër është haram, me që thate kam borë në shvjetën sukur se me bileti shkam pazar, shumë thjesht, shumë me bileti kërë kam shvjetësa. Andaj, Zotë Gjellewala tha me ka cekit e e kërënorë, mas a jetër të gjimit, me jabu me dhije që këto janë gjunajet mëdhaja. Cile është padresia, rishteti, edhe treta është një amor pasurin, vlavit tonë, pa hak. Cile është forma qëtër e pasurin, pa hak, shumë, për shembo, basurja sportiva është endalume një snam. Dukur shtë të psebe, hoqo endalume, unë e putima shumë sa i qëtëri. A që të përcet lojen, veç pullon palidhe, njësh, dysh, veç pullon palidhe aj. Unë e hëtë që 3 vjetë e përcet lojen. Edhe unë e dy me lutë ma mirë sa i pastore. Unë e përpunoj me trunin tënë. Pse është haram pastorja? Për dy arsye. E para është se të fshetën, të arkë më në këtë një këtë kush, me zote dhe. Ska shansë si me ditë se ti njërje, kush pretendon që e din të armën, Allah në rujtë, e prishë edhe imani në vetë, se si ribazë pretendon që e din të armën e din me zote. Kjo është e para dy të është, hinë haram se vinë kushia të bashkë me tyje edhe lujnë basore. Ki e 200 dinarë, ki 100, ki 500, ki 400. Kej të hupi me shkjeti tonë. Qka kjo para është? Është pare pa njerës. është pare haram se fituat pa njerës. Pra për dy arsye. Edhe kjo është një amon pa drejtësisht. Vlaviton parën. Pse pa drejtësisht? Kjo i gratë ishtë një menu, kjo i kishtë një menu, s'ka ti për herët. Ajme për 100 dalë lujë e të kjesë o problem. Kjo vjen tap, kjo hup, janë gjëtë dhe jamë rëdhati në parë që i ka shtjetë. Pra këtu jenë forma që i ka kosu Zoti Gjellewala dhe pika me sen që është ndalun pra rëshqetin e fejnë Allahu Subhanahu wa ta'ala. Edhe një alë meneve ishte fjala Zotit, ajetin numër 188, ku Zotit tha وَلَا تَكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ dhe mos i ahani padrejsisht pasurin një tjetrit me zulum. Po të të lubi jahil, ku kemi një të kulu farika min amuari nësit e njëtë. Thët edhe shkonit e gjukasit dhe Zotit edhe e bleni gjukasin edhe advokatin për rëshet, vesh një amal vladit pasurin. Wa antën të alemun, mirë po, që të trisht, e dini që është haram, e dini që i boni zullum, me gjithat nuk ndalni. Po e përfundoj këtë këshilë shkurt me hadithin e pejgamesëm. Thot pejgamesëm, men kane madhle me leja fi, felje të halle le hulmu një leon. Kush i ka bo një kujt pa drejsi, le të amare halëllaku këtë dunja, se po në qeter, vaj halë për ta, vaj halë për ta. Nëse ki përguju, ki fol keq, mi ka zu prekët, që i duhet, ozot, falë më besi këm fol keq në filanin, ozot, së problemet mirë. Mi, po nëse ki marë hak në pare, du është me akëthi pare, du është me akëthi tokën, se ki di, ki gabu, i koni në zitën për shetanit, këtheja, si akëtheve, pasha Allahin, ki me akëthi me metra e me centimetra botën qeter, edhe parët, edhe ki me akëthi tokën Allahin e rujë. Zotët i mësimi, alhamdulillahi, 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 alhamdulillahi,